një i moshuar ka pretenduar se është një nga udhëtarët e parë në botë dhe se ka vizituar tokën e vitit 2118 dhe si dëshmi e ka edhe një foto. Alexander Smith thot se ai ishte i përfshirë në një eksperiment sekret të CIA-s dhe se po e rrezikon jetën e tij duke folur për të ardhmen. Në një video në YouTube, ai pretendon se CIA është duke e kërkuar atë dhe se ai është duke jetuar i fshehur. Tutja i shton se ka udhëtuar nga viti 1981 në vitin 2118 dhe pastaj është kthyer përsëri. E kam vizituar vitin 2118 si pjesë e një misioni top sekret të CIA-s. Sa i përket dijenis time, ishte hera e parë që një udhtim në kohë ka qenë udhtimi i parë në kohë i cili ka përfunduar me sukses. Kam udhtuar në të ardhmen dhe pastaj jam kthyer në të kaluarën. E gjitha kjo ndodhi në vitin 1981, tha ai, raporton Mirror. Gjatë videos, ai ofron prova për udhtimin e tij në kohë dhe pastaj nxjerr një fotografi për të cilën ai pretendon se e konfirmon historinë e tij. Kam diçka për t'ju treguar sot. Kjo fotografi është bërë në vitin 2118 dhe brenda saj është qyteti në të cilin kam shkuar. Nuk do të harroj kurrë momentin kur e bëra atë fotografi, shton Smith. Fotografia e mjegull duket se shfaq një numër të ndërtesave të gjata me ngjyrë të gjelbër dhe me forma të çuditshme. Nuk përngjan me asnjë qytet të sotëm në botë. Duke detajuar se si do të duket bota në shekullin e ardhshëm, Alexander shpjegoi gjithashtu se si njerëzit do të jenë të vizituar nga alienët, do të flasin një gjuhë të re dhe ndryshimet klimatike do të përketësohen edhe më tepër. Alienët na vizitojnë, ka jashtëtokësor inteligjent që vinë në tokë. Vizita e tyre e parë do të bëhet në mesin e shekullit të 21, pretendon Smith.